Horoskopi ditor e shtun 2 tetor. Dashi, më mirë merreni gjërat si t'ju vinë gjatë kësaj dite dhe mos bëni plane se sa të zgënjeheni të mërziteni kur të mos realizohen ato që doni. Për ju që jeni në një lidhje do të jetë ditë shumë e paqëndrueshme kjo e sotmja. Në punë, detyrat e reja do ju duken aq të vështira saqë nuk do mendoni se do ja dilni dot. Për fat, pas mesditës, Marsi do t'ju bëjë të shihni gjërat me ngjyra, të ardhurat do fillojnë të rriten. Demi, do jeni shumë optimist gjatë kësaj dite dhe dielli do t'ju jap akoma më tepër energji. Nëse jeni në një lidhje, nuk do keni as pak dyshim mbi partnerin dhe jeta do t'ju eci siç e kishit të ndërruar. Mund të provoni edhe kënaqësi dhe eksperienca të reja. Në punë, çdo gjë që keni pritur do ju realizohet. Do keni mbështetje të pakushtizuar dhe do të merrni goxha për gëzime. Qendra e financave do të fillojë të ketë përmirësime. Binjakët, nuk do jeni gjithmonë të logjikshëm gjatë kësaj dite dhe mund të bëni gabime që do ju kushtojnë. Nëse jeni në një lidhje, do jepni më shumë prioritet jetës suaj sentimentale, duke lënë pas dore miqtë dhe familjarët, sido që të jetë ata do ju kuptojnë. Në punë, mjaft folët, por hyni sa më parë në veprim. Nga ana tjetër, mundoni të jeni edhe më të organizuar. Në planin financiar, fati do ju buzëqesh dhe do i zgjidhni të gjitha problemet. Gaforia, gjatë kësaj dite do dini t'i bëni me kujdes llogarit dhe nuk do të futeni as pak nëpër probleme. Për ju që keni një lidhje do të ketë shumë momente të këndshme, do merreni vesh për mrekulli me partnerin dhe nuk do keni as pak mosmarrveshje. Në punë do kërkoni një post të ri dhe fal gjithë arritjeve dhe rezultateve që keni pasur do e ditni me sukses. Në planin financiar do keni goxha vështirësi. Luani, gjatë kësaj dite do keni nevojë të shihni gjërat qartë para se të hidhni hapa. Marsi dhe Neptuni do t'ju ndihmojnë mjaft në këtë plan. Nëse jeni në një lidhje, duhet të kontrolloni sjelljen, sepse përndryshe do keni probleme me atë që keni në krah. Në punë, disa kolegë nuk do luajnë lojë të pastër, kështu që në çdo moment duhet i bëni sy të katër. Në planin financiar nuk do të keni mbështetjen e juve dhe situata do të mbetet delikate. Virgjëresha, sa të shëtë mundoheni, nuk do jeni të lumtur gjatë kësaj dite. Ju që keni një lidhje, do jeni shumë xheloz dhe kjo do të nxehë në disa momente atmosferën. Mirë është të qetësoheni të flisni hapur dhe përballë me partnerin. Në punë duhet të verifikoni çdo gjë para se të veproni, në mënyrë që të mos përballeni me të papritura të pakëndshme. Financat do të mbeten ashtu siç kanë qenë. Peshorja, do të jeni shumë të përkushtuar me çdo gjë që do bëni sot, do të jeni të vëmendshëm dhe ndaj detajeve. Jeta juaj në çift do mbrohet gjatë gjithë kohës nga yjet, nuk do të keni asnjë lloj mosmarrveshje dhe do ndjeni plotësisht të qetë. Në punë do i keni idetë të qarta dhe do dini mirë çfarë hapash të hidhni. Nuk priten as pak probleme dhe vështirësi. Gjendja e financave do fillojë të normalizohet pak sepse do i frenoni shpenzimet. Akrepi, sot do keni aftësinë të shihni gjërat më qartësisht dhe do gjeni zgjedhje edhe për disa probleme që u kishin dalë. Për ju që jeni në një lidhje do përjetoni emocione dhe kënaqësi të veçanta. Në punë, idetë bashkëpunëtorëve do ju ndihmojnë tej mase. Do jeni edhe më kreativ dhe më të guximshëm nga më parë. Në planin financiar nuk do dini sa të shpenzoni që gjendja të mos ketë rënditje. Shigjetari, për shkak të ndikimit të madh të Marsit dhe Saturnit, ka mundësi të bëheni paksa egoist gjatë kësaj dite. Për ju të dashuruarit, do jetë ditë tej të intencionuar kjo e sotmja. Nuk do merreni vesh për asgjë me personin që keni në krah dhe të keni debate të njëpasnjëshme. Në punë do ju duket sikur dita nuk do të ketë fund dhe do lodheni tej mase. Në planin financiar gjendja nuk do të jetë ashtu siç e keni dashur. Bricapi, mundoni të jeni realist sot dhe të mos ndërroni shumë. Ju të dashuruarit do keni një ditë rutinë dhe pas gjë të veçantë, merreni gjërat sa më shtruar. Në punë, edhe pse nuk do t'ju kritikojnë, dijeni si të gjithë do i kuptojnë gabimet që do bëni. Financat do jenë pika juaj më e dobët, nuk do i rezistoni dot dëshirës për të blerë gjëra luksoze dhe do shpenzoni pafund. Ujori, edhe pse planetet do t'ju bëjnë përgjithsisht të logjikshëm sot, shpesh do humbisni besimin tek vetja dhe do ndiheni të pasigurt për të vepruar. Klima për ju të dashuruarit nuk do të jetë as e ngrohtë sa ju kishit menduar. Në punë do ju duket gjithçka e vështirë dhe do mendoni se nuk do arrini atë që ju kërkohet. Optimizmi do ju mungojë tërësisht. Financat nuk do jenë as pak problematike. Peshqit, gjatë kësaj dite nuk do të jeni në humor të mirë dhe do influencoheni lehtësisht nga të tjerët. Shpesh do të ndodheni edhe në situata delikate. Nëse keni një lidhje do e kundërshtoni partnerit tuaj dhe do keni mosmarrveshje të shumta me të. Në punë, duke punuar në grup, keni për të pasur arritje më të mëdha. Do keni karakter të fortë dhe nuk do të përthyeni para sfidave. Në planin financiar nuk do keni as tronditjen më të vogël.